Unë jam këtu në cilësinë e profesorit Universitetit Prishtinës, jam këtu që të shpreh solidaritetin tim me student e bashkuar protestues dhe jo partijak. Unë mendoj që ky universitet ka nevojë për mbështetjen e të gjithëve studentëve, të profesorëve, gjitha institucioneve këtij vendi. Ky universitet ka nevojë për libra, për mbështetje e jo për polici. Ne dje kemi bërë një aksion ku kemi shprehur homazhe për moralin e rektorit, i cili është inekzistent. Ne na vjen keq për moralin e rektorit dhe duhet të shtojmë që ai asnjëherë nuk ka pranuar që punimet e tij tashmë të publikuara në një gazetë fiktive janë të rrejshme. Ai asnjëherë nuk ka pranuar këtë. Megjithatë, profesori dhe rektori Ibrahim Gashi është profesor asistent formalisht, mirë po jo moralisht, po ashtu ai mund të jetë vetëm formalisht rektor, por jo moralisht. Në fakt, rektori Ibrahim Gashi nuk është i vetmi, as nuk është gjithë problemi i Universitetit të Prishtinës, edhe mendoj që problemi i Universitetit mund të jetë eventualisht vetëm një fillimi transformimit të një shoqërie nga një shoqëri e mungesës definitive të mbisundimit ligjit në një shoqëri ku funksionojnë rregullat, ku funksionon ligji. Universiteti praktikisht është bërë vetëm reflektim i asaj që ndodh në qeveri dhe në institucionet tjera. Universiteti i Prishtinës ka shumë Ibrahim Gasha, ndoshta një pjesë e konsiderueshme profesorëve deri sot nuk dihet, siç e tha edhe profesor Arben Hajrullahu, nuk dihet se si kanë arritur me u promovu. Përëm. Madame, je peux me répéter un peu de l'huile.